Vetëm para disa kohësh, me një vendim të Këshillit të Ministrave për rishikimin e kufive të zonave të mbrojtura, janë hequr 800 hektarë, të cilat tani kundërtohen resorte. Me të njëjtin vendim, Këshilli i Ministrave hoqi nga zonat e mbrojtura në Shqipëri rreth 2395 hektarë. 12 deputet bedelat e Edi Ramës kanë propozuar ndryshimin e ligjit të zonave të mbrojtura, duke kërkuar që në zonat e mbrojtura të lejohet me ligj tashmë veprimtari ekonomike dhe veprimtari ndërtimore, duke i hapur rrugë një herë mirë shkatërimit të këtyre zonave të mbrojtura por të ndërtuar në to resorte, hotele, kazino, biznese, gjithçka që intereson klientëve të pushtetit. Dëmi do të jetë i pa rikuperueshëm në gjithë Shqipërinë. Do të jetë një dëm i jashtëzakonshëm që shkatron mjedisin, florën, faunën, trashëgiminë tonë historike, mjedisore, kulturore, peizazhet, bukurinë tonë natyrore, por edhe një dëm i parikuperueshëm që i ndodh qytetarëve të këtij vendi që do të dëmtohen mushkërit e tyre duke shkatruar peizazhet dhe duke shkatruar mjedisin e gjelbër të këtij vendi.